Arti është forma e vetme që tash ish fabrikës e tullave në Prishtinë jep ngjyra e gjallëri sado minimale. Është njëri prej stacioneve për ndërhyrjet e artistëve. Për vetë veprat, historia e kompleksit është frymëzim e bazë për ndërtimin e tyre, sikurse tri veprat audiovizuale, diçka do të ndodhë të Kreshnik Arifit. Hapja modeste i ka paraprir eksplorimit të triprikut të veprave të Arifit. Kur publiku arin aty, zbërthejet e kaluara dhe e tashmja njërës prej hapsirave më të mëdha industriale në Prishtinë. Në njërën prej hapsirave të ishtulltores, merr formë peisazhi zanor aty ku është vendosur një regjistrues me shirit. Materiali zanor krijon narracion për objektin e mbrojtur si monument që porrëthohet në të gjitha anët me ndërtesa të larta. Instalacioni me video struktura e grimcave sjell një peisazh statik bardhëzi me copëza arkitekturore të ndërtuara prej pluhurit. Për ballsaj dhe si lloj dialogu vjen narracioni nga vepra me titull Puntor i bllokuar. Intervista e autorit me ish-shefin e prodhimit në Tulltore, Emin Nezirin, rrëfen funksionet e ndryshme të dikurshme të ndërtesës. Autori Arifi i sheh këto pjesë si fragmente të humbura të kësaj hapësire. Pjesa cilën unë e kom marrë për bazë për me i kriju punt është një tension aktual që ndodh në Tulltore. Do me thonë, ky tension aktual vrejet edhe prej ndërtimeve që janë të ndërtu në afër Tulltores, ndërtime afariste anash, mandej është një plan prej komunës Prishtinës për të ardhmen e Tulltores. Pjesa tjetër është Tulltoria është objekt mjaft i vjetër edhe me kohë i ka ndryshimet e veta në rrënime, edhe pjesa tjetër është natyra e cila ka intervenu jashtëzakonisht shumë në Tulltore. Do me thonë, për çdo stin nëse vjen këto, mund është me çdo herë kemi pas se në ndryshe. Koncepti për diçka do të ndodhë nis me një rrëfim që autori e kishte shkruar para se ta vizitonte Tulltorën. Kjo kishte ngjarë 2 vjet më parë, para hapjes së Bienales Nomade Evropiane Manifesta 14 në Prishtinë. Gjithçka ka nisë për një punë story fiksioni që ne këmë shkru, ma ndej me të ardhë së pari herë në Tulltore, këtë komplet ajo story ka bashkëvepru me hapsinat e Tulltores. Ma ndej me punë këmë apliku në edicionin e 7 të Hyjetit Spacit prej CFVB Kosova, cilët e kanë aprovu projektin. Edhe projekti ka zgjat dikun rreth një vjet, janë rreth 4 muaj hulumtim ku kemi provu me marr vesh çka ka qenë historia e Tulltores, i cilat kanë në përçfarë procese ka kaluar. Projekti i tij është njëri nga përfituesit e Heritage Space 7, bashkë me 5 projekte të tjera që janë zgjedhur për t'u mentoruar nga ky program i Fondacionit Trashëgimia Kulturore pa Kufi Kosova. Regjisorja Kaltrina Krasniqi e ka mentoruar punën artistike të Arifit. Ka thënë se u ka interesuar të kuptojnë se çfarë impakti ka pasur një objekt i kësaj natyre në ndërtimin e qyteteve të Kosovës. Na u ka dukë interesant se në çfarë mënyre ai përmundohet me e rrëfyt kaliumin e këtij e kësaj godine, transishme industriale të qytetit, mirë për të njëjtën kohë edhe mënyrën që shka vendos me ndërveplu me këtë hapsinë, ai ka përdojrë disa medijume cilat kanë qenë treja për te, speak spari mediumin e zonit, ka pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Dritronikshin, e mandej edhe mediumet tjera cilat jonë vizuele, për cilat mediume ai ka qenë shumë më komod, për shkak se jonë mediume që normalisht i përdojnë praktikën e ti si artist. Kjo është ekspozita e parë realizuar si pjesë e platformës Heritage Space, e zbatuar nga Trashëgimia Kulturore pa Kufi Kosova. Veprat kanë qenë të hapura vetëm për disa orë.